Mbyllje bizneseve dhe kufizimi orareve të daljes së qytetarve nga banesat për shkak të virusit COVID-19 ka shkatruar ekonomikisht familjet e lagjes Uznov në qytetin e Beratit, të cilët u shehen duke shitur prodhimet e tokave bujqësore, duke mbledhur kanoçe apo duke shitur fara lule dielli. Të mbetur tashmë pa punë në mes të katër rrugëve dhe pas një shpresë për të përfituar ndihmë ekonomike, banorët apelojnë për ndihmë. Ata deklarojnë se edhe pse flitet çdo ditë se bashkitë po shpërndajnë ndihmë ushqimore për familjet në nevojë, askush nuk është kujtuar për ta. Të ardhmë nuk kam, vetëm jam me një përkraj. Shes fara. Fara unë nuk po shes më, nuk ja dal dot më. Nuk kam asnjë të ardhmë. Nuk kam çatam, çat shem me një përkraj, unë nuk ja dal dot. Me drita, me ujë, me ilaçe jam anemike për veten. Çmorëm se kemi fillim ne para se u izoluam edhe me ato. Po shis nuk na kanë ardhur ne po. A shëndem, do bëjmë çdo vesh, është sëmundje ti, të rri brenda. Ne dhe pensionin nuk e dim si do t'i marrim. Katër veta nuk kemi marrë ndihma. Nda ndihma vemi bashkina të bojë. Na shaj, ata policia e bashkia. Iki, iki, sa se do vinë në përshpirat. Asë përshpirat nuk po vinë asi gjep. Po deshi për të ngrenë, ne vesh kemi qepë në pijetë. Për këtë problematik, banorët e kësaj zone shprehen se kanë shkuar edhe në bashki, por aty jo vetëm që nuk i kanë pritur, por edhe i kanë ofenduar.